Lideri opozitës Sali Berisha shëroi sot se nuk do zbatoj vendimin e gjykatës për të paraqitur dy herë në muaj pranë prokurorisë së posaçme kundër krimit të organizuar e korrupsionit. Gjatë një konference me gazetarët, Berisha theksoi se vendimi gjyqtare Sirena Gjoka është i palishëm, pasi për çdo mas sigurie ndaj tij duhej marrë më parë autorizimi parlamentit. Urdhri i gjykatës është i palishëm. Ajo që më përfaqësoi mua aty, ai është e fytyra e vërtet e Edi Rams. Dhe është e palishme. Ishkuj ministri Berisha e cilësoi mercenare gjyqtare që caktoi masën e sigurisë ndaj tij, duke akuzuar se shkeli kushtetutën. Nuk mund dhe nuk do të lejoj që një gjyqtar mercenar të rishkruaj kushtetutën në tavolin. Ne jemi rubrik parlamentare, jo kryeministrore as dhe gjyqësore. Lideri i opozitës përsëriti se është i gatshëm të paraqitet në gjykat, por në përputhje me kushtetutën, duke sfiduar majorancën që të votojnë së bashku për heqjen e imunitetit për çdo deputet. Tani e ftoj edhe një herë publikisht zotin Rama, të jetë burr, të ketë guxim politik dhe të votojë amendamentin që propozova në vitin 2012. Tani ai është në pushtet dhe Sali Berisha nuk mund të arrestoj askënd. Një ditë më parë gjykata vendosi si mas sigurie ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha detyrimin për të paraqitur pranë SPAK-ut të hënën e parë dhe të tretë të çdo muaji, duke i hequr edhe të drejtën të udhëtojë jashtë Shqipërisë.